Hey what's up you guys? Yes, if you're new, welcome. If you're not new, welcome back. Sot jemi në një ndër lagjet më të bukura të Tiranës. Besoj se të gjithë do e kuptoni se në cilin lagje jemi kur ta shihni pamjen që ne po shohim. Është thjesht mrekullueshme. Wow. Kjo lagja ku jemi ne quhet Firenze, ndodhet në Itali. Në videon e sotme do bëjmë një vlog sepse më keni kërkuar shumë shpesh vlogs, po thjesht nuk më pëlqen të bëj vlogs, jo thash trot. Sot do shihni se sa lek do harxojmë në Itali. Dhe a janë të affordable? Si thuhet affordable? A janë affordable. Pra nëse doni të shihni vlogun e sotëm ku do ju tregojmë sa lek harxojmë në Firenze, ku do ju tregojmë edhe vendet e bukura të Firenzës normalisht, ndiqeni. Kjo është kanali Hildës, nuk kam një intro të makë, shu që po përdoj këtë deri sa. Të kem një intro, tamam. O, isha të të qafë. Kjo është pamja të për të për bukur Firenze. Ne kemi shumë fat, por e kemi të keq. Për fatin ton shumë të keq, sa dorën nga makina filloi shiu dhe u futëm prapë në makinë dhe ndetëm një... Për një arsye. Yeah, everything happens for a reason. Ndetëm një 10 minuta në makinë dhe nuk kemi shumë që kemi dalë dhe rrugët janë të lagura, por të pak më freskua pak, po tani po del dielli dhe kemi shumë vap dhe do donim të bimë të prapë shiu. Asë nuk e kemi dënë së qenë këto për tesht. Dënë shumë cute, like, I don't know what it is. Shet! Kjo është duke bërë një long fruit, është fresko. Dhe kushton, kjo nësë kushton? 5 euro. Kështë së përmi merë lejtë tani? Qarë bëjë unë këtu? Pres, që bëjë? Pra ndoshtë e një fala. Të kështë është të rrëdhur. Kjo me? Kjo nësa po të bës kem për 5 euro për një lëngë të freskët, nërkoj lëngu freskët të shtje është qa është... Shtu si slashi. Kjo në është fix nga të turistët që mashtrojnë me gjithdoj gjë, se për shumë të shofin, nuk kam se mërë një shemë të tjetë, dhe shqef këtë dhe është like fix. 5 euro, plus 10 cent që ishte makjatoja. 10 cent ishte makjatoja? 80 cent. Dhe logarisim leket bërë nga... Te shëpi me zorë këta njëse paguita 5 euro. Në Shqipëri e ble me 2000 lek. Në Shqipëri se ble farë. Me 2000 lek e ble. Ne njëse tani nuk është se... Ne nuk jemi vajza që hargjojmë shumë, jemi vajza të mira. Hargjoj. Të kujtesh shumë. Kjo është era 2 të shvim Firenze, po kemi arat para një... Kjo është era ime 3. Kur e shof në kamera, nuk duket ashtu bukur sa që duket njëtë në reale, I mean. Si që nuk duket mund, I mean, normalisht. Kjo ishte 1 euro. 1 euro ishte? 6 euro. Lash nomen. 6 euro. Wow. Bëj zoomin aty. Atë kam bërë fjam. You're not gonna tell me how to be a YouTuber. Nuk po qesha me ty, po qesha se ishte një qift edhe... Kishin këshu selfie stick. Edhe... Ti ishte mbajtë në këshu dhe... O Hilda! Fillon duke u puthur me njëri tjetri. What are you doing here? Oh my god, it's Bojack Horseman! Bojack, what are you doing? Jemi duke par gjithë të gjë falas, it's free. Jemi duke par for free. Nuk e disa jemi interesant shifni të gjëra, por mua më pëlqen që du të shifni edhe ju, jeni duke të ruar të shifni. Qëve që shef në? Pse më që ke ti që shef? Orë të tash që ke shef? Bol, mërë ti mos fol, mos e ti shkullë në vlogë. Ka shumë bravë. Shiu prap, kështu që do ju shohim kur të pushoj shiu edhe nëse nuk pushon, ka që është video për sot në papshim, të pushoj. Në papshim. Për fatin tuaj të keq, video nuk përfundon këtu, por do kemi një short break bashk pra një spot publicitar në pak fjallë, se do e theja si shaka, po është. Si që thash në këtë video, unë e kam shumë bezdi të bëj vlogs. Kur them vlogs, e kam fjallën për vlogs të tipit. Shikni që do bëj me të në time, day in my life. Me që në këtë video bëra një përjashtim, duha t'ju jap një vlog që ma keni kërkuar pa fundësisht. Behind the scenes të një photoshooti që kam bërë për Oshe Biankën, e cila është gjithashtu this video's sponsor. Që një falenderim shumë i madh për Oshe Biankën që keni besim të unë dhe më pëlqen
pëlqeni, nuk e di si ndodh kjo gjë. Por faleminderit. E di që pyetja e parë që erdhi në mend ishte çfarë janë këto jewelries kaq të bukura veçur Hila dhe normalisht janë nga Roshi Bianca. Atëherë the behind the scenes të photoshootit për të cilën do ju flas tani. Është ky photoshoot, janë të gjitha këto foto që shihni. Pse mos të fillojmë me foton time të preferuar, e cila është kjo. Kjo është një ndër varësit që kam vënë te kjo fotoja dhe është varësia ime e preferuar. Kam qenë more of this type of girl, besoj se e dini. Thjesht kur e vura këtë varësin, I felt a connection me këtë varësin. Kjo fotoja kam vënë një palë vath, I feel like pros are making the biggest comeback ever. Dhe nuk kam qenë ndonjëherë një vajzë perlash, vajzë perlë po. Real vajzë perlash. Nuk bën ndonjëherë old, janë shumë classy. Nga bijuteritë të kjo fotoja kam bajtur my favorite që është kjo, që sapo e vura i thash atyre, "Më jepni mua këtë." Edhe më dhanë, mbajta edhe një varse tjetër që kam të fotoja, e cila është kjo me gjethe. Dyja thjesht e komplimentojnë njëra tjetrën perfectly. Atëherë nga unazat, janë këto që janë për çdo lloj eventi, por ato që më kanë hërë në zemër janë këto dy unazat, make you stand out dhe e kam provuar vetë këtë gjë, kështu që trust me. Adhuroj këtë foto, më pëlqejnë dy bizylyqet. Kemi këtë bizylykun që është my favorite. Është edhe blingy, por është edhe subtle. Le të mos harrojmë my second favorite që është ky bizylyku, që shkon në mënyrën më perfekte me varsin tim të preferuar. Pra këto ishin bizhuteritë mia të preferuara nga Roshi Bianca. M'fal për thjesht flasin vet, okay? Gjithashtu mund të përdorni my promo code, e cila është hilda25, ku mund të përfitoni plot 25% ulje. Pra kaq ishte për Roshi Biancën dhe prap nuk do ju ndajm sepse video vazhdon me Hila në Firenze, e cila vazhdon duke llogaritur lekët që do harxhoj. Ndiqeni. Okay, ta injorojm për momentin pamjen time sepse kam gjithë ditën duke ecur dhe më ka ikur gjithë make-upi, por tani do ham drek dhe do t'ju rregoj çmimet e çdo gjë që do ham, do kap gjërat me video dhe do bëj një voice over, I guess. Unë porosita një kola dhe normal, Fiona ka porositur Aperol Spritz like a typical tourist, siç e tham disa herë në këtë video. Të dyja porositën pasta bolognese, byftek dhe perime. Byfteku ishte gjëja më e mirë që kam ngrënë për këtë vit deri më sot. Kurse këtu kot po bëj sikur hëngra të gjithën që po tregoj pjatën borsh, nuk e hëngra dot makaronat, por gjithsesi ishte 10 nga 10. Dhe tani mund të shihni një fragment të shkurtër të Fionës me nerva, nga që kishim një grua ngjitur që na kishte ngulur syt çu kur ishim ul. Nuk është sjellje që bëhet në tavolinë. Rri, shih. Wow, ma ke meravilloso, meravilloso view. Sa po hungrem drek dhe çmimet janë ekran tani, sepse për të llogaris. Tani do ikim të blejmë disa make-upe, Fiona ka blerë një paltuta dhe ishin... 35 euro. Bravo, Fiona. This is lovely. Se po shofin më kishtë të në Shqipëri. Ja no soy ni viaje tu bicotito. Nuk harxum ndaj lek tjetër se jemi gota për shtëpi. Harxum dieta, ha. Po. Harxum ditët e tjera dhe sot në ditën që kemi harxuar më pak, sot e vendosim që po do ikim në një mall, më duket. Oh, po. Po ashtu do të rregojm se çfarë blejmë në mall, nëse s'blejm gjë në mall atë. Do të kemi kafe, Hila. Kështu le të pim kafe. Pse nuk futesh kaj dyqanin që ka ngjit? Ha? Pse nuk futesh kaj dyqanin që ka ngjit? Që kam ngjit? Çfarë do të bëj? Frapsi e kështu. Tani jemi ollur të pim një kafe, jemi shumë të lodhura, jemi duke vdekur, është shumë vap. Nuk e di pse kjo makiato jo, nuk është vetëm gota e madhe, por duhet sikur ka hedh thjesht një glonk. Po duhet të kishim më shumë se një glonk? Ja, kjo makiato ja ishte 1.2 euro njëra. Kështu shtoj e ke lista Hila që po editon tani. Update, i bleva Fiona një çantë sepse jam motra më e mirë në botë, e di, çanta ishte 25 euro. This vlog is the most boring vlog që kam bërë në një herë. Imagino të vish një Itali dhe të shë dobi super vlog, super video. Në kërë kam një javë këtu dhe është dita e para fundit edhe jam duke dëruar sot edhe sot t'jesh për të rëgoj se që kam blerë. Po mendoj që është diçka nice për ju nëse keni ndërmend të vini në Itali ose në Florence më specifikisht. Çfarë? Në Firenze. Dhe të keni një ide që nëse ngelni larg qof pa lek në Itali, mbrapa me është një bank dhe në rasti më të kesh mund të jesh të vidh një bank. Policia shtetit se jetë kënë parë është thjesht një shaka. No cancel me. Është ora 7 dhe deri tani kemi harxuar, ka që lek unë, ka që lek Fiona. Dita sot më është një aventur dhe do shojmë çfarë tjetër do blejmë dhe sa lek më tepër do harxojmë. Ua, shë vëtjesht e gëlltit direkt, as nuk po e kafshon. Pse u këthujem në një National Geographic Channel të anin e vetë. Ua, më bëllën të gjithë. Qa bëni, mërë, qa bëni. Sa po bleva një palë gjinëse që ishin 30 euro, kështë gjështoj edhe një 30 euro shpenzim, por mendoj që këto gjëra që kemi blerë, like roba, nuk mendoj se quen ta mamë sa lek hargjonë në ditë në Itali, asë këto janë gjëra qefi, pëse ta shë buke në all that janë gjëra që duhen. Gjithë si unë për i shkruaj këto shpenzime, sepse djetë që kur shkruaj një vend jashtë blerë gjëra që nuk i blerë ndodhë në Shqipëri. Ta një shora 7 gjysë nuk e disë robim në dark, nuk e dia do dalim ose jo, ndo ju them, I'm gonna keep you updated.
Dhe ja ku arritëm të fundi i videos, për dark thjesht dorim në shtëpi, do hajmë në gjë, nuk është se do të dalim, se kemi gjithë thotë që dalim dhemi. Shumë të lodhura siç e tham disa herë në këtë video. Atëherë pyetja përfundimtare është Hilda, sa lek harxhot sot? Ky është totali i lekëve që harxova unë dhe ky është totali i lekëve që harxoi Fiona. Dhe kjo është më mesatare që do harxoni nëse vini në Itali ose në Firenze më specifikisht. Një ditë shumë normale, jo luksoze. Edhe mund të harxojmë pak sepse bleva jeans. Dhe them këtë sepse bleva dje par dje gjatë gjithë kësaj jave, por nuk është se vjen në Itali çdo javë, kështu që ato gjëra që s'do i bleja në Tiranë, ti shpoj blej këtu. Kjo është video për sot, shpresoj të keni pëlqyer. Dhe nëse doni të shihni vlogs, thjesht lini koment poshtë që ta di sepse kjo është vlogu i parë teknikisht që kam bërë sepse thjesht ju tregoj çfarë bëj gjatë ditës. Kështu që lini koment poshtë nëse doni të bëj video të ngjashme me këtë ose lini koment për video që doni të shihni të ardhmen. Bëni like, share, subscribe dhe le të shihemi në videon e radhës. Bye.